Ishkreu i Këshillit për Kosovën në Kuvendin e Serbisë, Milovan Drequn, ka deklaruar se Prishtina nuk do të heqë dorë nga zbandimi i vendimit të Bankës Qendrore për ndalimin e dinarit, ndërsa në bisedime teknike nuk po tregon gatishmëri për kompromis. Sipas tij, problemi i përdorimit të dinarit po shfrytëzohet nga Prishtina, që detyroi Serbinë që të arrijet një marrëveshje mes dy bankave qendrore për katse. Nuk besoj se Prishtina do heqë dorë nga zbatimi i vendimit të Bankës Qendrore për ndalimin e përdorimit pagesave me dinar. Shqetësuese është se në takime në biseda teknike në Bruxelles nuk ka treguar gatishmëri për zgjidhje kompromisi rreth kësaj çështje, ka thënë Drequn duke theksuar. Mendoj se problemi kyç është se Prishtina po përpiqet të shfrytëzojë situatën e krijuar për të detyruar Serbinë të arrijë një marrëveshje në nivelin e dy bankave qendrore. Kjo do të ishte një lloj marrëveshje ndërshtetërore, që për Serbinë është e papranueshme, sepse Kosovën nuk mund ta trajtojmë si shtet. Milovan Drequn ka kujtuar se sipas parimeve të marrëveshjes së Brukselit, Beogradi ka të drejtë të financojë bashkësinë e komunave serbe, ndërsa sipas marrëveshjes së planit franko-gjerman, po ashtu parashikohet mundësia e financimit të veçqeverisjes lokale në komunat me shumicë serbe. Ivan Astradner, specialiste në fushën e sigurisë dhe informacionit, gjithashtu vëzhguese e zhvillimeve politike në Ballkanin Perëndimor, konsideroi se disa vende të Bashkimit Evropian, por dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk e kuptojnë siç duhet presidentin serb Aleksandar Vučić, i cili aktualisht është faktori kryesor i destabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Stradner, përmes një postimi në platformën X, nënvizojnë se inteligjenca serbe ka shpenzuar kohë për të bindur disa figura në botën perëndimore se Vučićit i interesojnë vetëm parat dhe rrjedhimisht ai mbetet faktor stabiliteti, duke bërë në të njëjtën kohë që presidenti serb të duket udhëheqës i moderuar në sytë e bashkësisë organizuar perëndimore. Inteligjenca e Serbisë shpenzoi kohë për të bindur disa figura në perëndim se Vučićit i interesojnë vetëm dollarët dhe ekonomia është çelësi, për të përçuar mesazhin të harojmë vitet 90 dhe të mendojmë për bashkëpunimin e ardhshëm, muzik për veshët perëndimor, për të shkatruar opozitën pro-perëndimore dhe nxitur grupet e ekstremit të djat, tha Stradner. Fatkeqësisht, shumë politikanë perëndim nuk e kuptojnë Serbin. Disa në Mbretërinë e Bashkuar e kuptojnë, por nuk mund të bëjnë shumë nga se nuk kanë as karrota dhe as shkopinj. Gjithashtu ata nuk e kanë idenë se çfarë të bëjnë me Vučićin, sepse nuk ka opozitë, shtoi Stradner teksa dhe shprehu drojë që shumë pak lider i kushtojnë vëmendje rajonit. E megjithatë, shumë analistë të huaj konsiderojnë se shpresat e bashkësisë perëndimore, se perspektiva europiane e Serbisë do ta shtynte Aleksandar Vučićin që të përmbahet norma demokratike në vend dhe të përmbahet nga minimi i vazhdueshëm i shteteve fqinj, tashmë janë thyer sepse Serbia vazhdon të marshojë sipas një daulleje krejt tjetër nga pjesa tjetër e kontinentit evropian. Në një artikull të fundit të publikuar në gazetën spanjolle El Independence, mbi paralajmërimin e Spanjës për njohjen e shtetit të Palestinës, thuhet se nëse Spanja avancon me njohjen e Palestinës, duhet avancoj dhe me njohjen e Kosovës. Në artikullin e gazetës së përditshme spanjolle përmendet dhe vendimi i Spanjës për njohjen e pasaportës kosovare. Spanja në janar të këtij viti megjithatë njohu pasaportën e Kosovës, duke lejuar lëvizjen e lirë të kosovarëve, sikurse në vende të tjera të zonës Schengen të Bashkimit Evropian. Gjithashtu katër vende të tjera të BE-s, Rumania, Kipro, Greqia dhe Slovakia, ndonse nuk e njohin pavarësinë dhe sovranitetin e Kosovës, pranojnë vlefshmërinë e pasaportës kosovare. Prandaj gazeta spanjolle e cilson budallëk diplomatik vendimin për njohjen e pasaportës dhe jo të pavarësisë. Për sa i përket paralajmërimeve të autoriteteve spanjolle se do ta njohin Palestinën para muajit korrik të këtij viti, në artikullin në fjalë vlerësohet se mosnjohja e Kosovës nuk ndihmon për të quar për para integrimet europiane të Ballkanit Perëndimor. Për më tepër, ekziston një kontradiktë rëndësishme në pozicionin spanjoll, ashtu si kurse në pozicionin e Greqisë, Rumanisë dhe Slovakisë. Gjithashtu fakti që Spanja avokon që Palestina të antarësohet në Organizatën e Kombeve të Bashkuara si shteti pavarur dhe sovran, thellon edhe më shumë kontradiktën rreth mosnjohjes. Profesor Arsim Sinani është shprehur se presidenti serb Aleksandar Vučić ka patur një sër dështimesh në Kosovë dhe sipas tij me Albin Kurtin kryeministër ka një rikthim të sovranitetit Prishtinës zyrtare në veri.
Si pas ti, një mesaj i tile edha dhe kryeministri Albin Kurti me vizitën e tin veri, po shtoj se në institucione do të kthehen ata serb që nuk i japin llogari Beogradit. Presidenti serb Vučić ka një cikël dështimesh në raport me Kosovën. Ne kemi realizuar rikthim të sovranitetit Kosovës në veri, pra jemi në fazën e rikthimit Kosovës në kufit e vetë. Kur flasim për Serbinë dhe implikimin e saj në rajon, Serbia dëshiron që të mbajë fregjele Europën juglindore, si dhe Bosnjën ku luan me Dodikun sa herë që ka krisma. Në Maqedonia i përdor Miletiçi dhe figura të tjera të implikuara brenda subjekteve politike maqedone. Në Malinezia i pati sukses në një periudhë turbullirash të fuqishme atje, ku një shqiptar kryeministër zhvilloi det e kishës serbe. Në Ungari kemi një kryeministër pro-serb. Zhvillimet rajonale Serbia i ka përdorur gjithmonë kur ka zgjedhje, por lajmi keq për Vučić erdhi pasi Kurti bëri dy veprime që janë vizita në veri dhe sekuestrimi pronave të Radojčić. Sinjale interesant që tregojnë se Kosova do t'jede përkushtuar që serbët i kthejnë në institucione, po jo serb që japin llogari Serbisë, theksoi profesor Sinani.